Makina suedeze me 2300 kuaj fuqi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Prodhuesi suedez I makinave Koenigsegg e ka sjell një version të ri të serisë Gemera. Kjo seri do të ketë një motor me një fuqi prej 2300 kuaj fuqi. Prezantimi u bë para disa ditësh, e cila u quajt mega makina e parë e kësaj marke. Rreth saj ka folur krijuesi I prodhuesit suedez, Christian von Koenigsegg. Është makina më e fuqishme dhe ekstreme e planetit, por gjithashtu edhe supersportivja më praktike, tha ai. Para 3 vjetësh Koenigsegg e kishte prezantuar makinën Gebera me një motor hibrid prej 1700 kuaj fuqi. Vetura kishte një shpejtësi maksimale prej 400 km/h. Kishte një start të hatashëm. Shpejtësi nga 0 e deri në 100 km/h e arrinte për një 9 sekondash.